Sibe sim të kun me thellësin e qënës tënde. Aty unë jetoj në shëqërit të pareshtër me ty. Nëse ndihesh i pasigur dhe i shkatëruar, mos u zemëro me veten. Je thjesht një njeri dhe shumë gjëra që ndodhi rreth teje të detyrojnë të nënshtrohesh. Mos e shaj veten nëse reagon në mënyrë tipike njerëzore. Por kujtohu që unë jam në ty dhe me ty. Unë jam gjithmonë me ty dhe të inkurajoje të mbështes. Unë nuk të gjykoj. E di që thellë brenda teje ku unë jetoj, po përjeton paqen time. Gatalsoje pak ritmin e jetës. Sili mendimet e tua në praninë time të qetë. Pastaj do të mund të dëgjosh se si ndaj me ty bekimin e ringjalljes. Paqja me ty.